Mbrëmjes së mërkurës është zhvilluar në pallatin e sportit Ramazan Njala ndeshja e radhës e vlefshme për kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj midis Teuta Basket dhe Partizanit. Këtë herë ekipi i Partizanit vinte më i kompletuar. Prania e dy amerikanëve të sjellë së fundmi në ekip ka rritur ndjeshëm cilësinë e lojës, duke bërë që gjatë gjithkohës të kishte rivalitet të plot. I gjithë takimi u dominua nga djemtë e detit, që u fituan edhe ndeshjen me rezultatin 88-79. Ndeshja e radhës do zhvillohet ditën e shtunë në orën 18 në pallatin e sportit Ramazan Njala me ekipin e vllaznisë. Takimi do të transmetohet nga televizionin shqiptar. Tuan sportdarësit dhe tifozët të mbështesin ekipin e zemrës në rrugën drejt fitores së kampionatit.